Analisti politik Astrit Gashi ka kritikuar partitë opozitare në Kosovë për mënyrën se si po e kundërshtojnë pushtetin. Sipas tij, opozita vazhdon të ketë rrugën e humbur në oborr, teksa theksoi se kërkesat e tyre për të rrëzuar nga pushteti kryeministrin e Kosovës Albin Kurti nuk janë të vërteta. Ai tha se partitë opozitare nuk kanë guxim të shkojnë në zgjedhje të parakoshme dhe të përballen me Kurtin. Nuk pres që të munden me tregu strategji që munden me sfidu pushtetin në kovend, opozita vazhdojnë më pas rrugën e humbur në oborr. Kanë qef të thonë se po dojnë të rrëzojnë Kurtin, nuk guxojnë të rrëzojnë ata. Nuk besoj fare opozitës kur kërkon zgjedhje të parakoshme, po mendon të thotë, por nuk e kërkon, tha ai. Tutja i komentoi edhe skenat e dhunës duke thënë se qeveria dhe PDK-ja nuk kanë përfituar nga to skenat e elektoratit të tyra.